dhe për një datë zgjedhore të hershme që mund të jetë 30 qershori apo 7 koriku i këtij viti. Dhe këto marrëveshje zakonisht këto situata kur kanë ndodhur në Kosovë kanë paralajmëruar edhe aleancat e ardhshme do të thotë krijuara pas zgjedhjeve. Pra, motivi i PDK-s për të shkuar në zgjedhje nuk do të kishte motiv Partia Demokratike t'ia plotësonte këtë synim zotit Kurti që të shpartallon të kuvendin shpejt, si kur mos kishte një garans të një bashkëpunimi të mundshëm në të ardhme. Pra, ajo që kemi pa, është indikator në olëshur një balon testues për të shparë se është i pranushëm dhe si do të shkoj mundësia e bashkëpunimit me vetë vendosis dhe PDK-s në të ardhme. Pra, unë pres që kjo tjetë një uvertyrë serioze për një mundësi reale që të kemi një koalicion të ardhshëm pas zgjedhjeve.